Atëherë, jemi rikthyer shpejt në studio, mirë po kësaj radhe për të vazhduar tutje me mysafir të ftuar. Në hyrje të programit të mëngjesit, ju kam njoftuar se në Kosovë ndodhen trupa e baletit Magnificent, të cilet kanë dy shfaqje shumë interesante me një performancë të jashtëzakonshme për dëm para publikut Kosovës. Ne kemi ftuar dy nga kjo trupe baletit për të na treguar pak më shumë rreth këtyre shfaqjeve, rreth angazhimit të tyre, sepse është një trupe baletit e cila vazhdimisht udhëton nëpër vende të ndryshme të botës, takohet me publik, e përçon këtë mesazhin që ka, kështu që njëri do të veprojnë edhe në Kosovë. Me ne në studio është Erin Biver. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe në studion e programit të mëngjesit. Good morning and welcome. Gjithashtu është edhe Silas Fenema. Nice to Am meet I spelling right? Yes, you are. Welcome. Dhe është Atida Krasniqi, ndër organizatorët e ardhjes së trupes së baletit në Kosovë, por do ta ndihmoj edhe me përkthimin. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Edhe kënaqësi që ju kemi për herë të dytë apo jo in Kosovo. So it's a joy to have you for the second time here in Kosovo, Erin, right? Thank you so much. It's such a joy to be here. We love it here. Faleminderit shumë, është shumë gëzim të qenë këtu me ju. Këtë herë vini me dy shfaqje shumë interesante apo jo? This time you come with two very interesting performances. Is it true? That's right. Okay, na trego pak a shumë për publikun e Kosovës rreth ardhjes suaj edhe për zgjedhjes së këtyre shfaqjeve me këto mesazhe të fuqishme. So tell us a little about the audience of Kosovo, about these two performances and why they were chosen and what's the message between Yes, absolutely. Well, Ballet Magnificat is based in the USA and we travel all around, and so we are really honored to be able to come with the two performances here in Kosovo. Ballet Magnificat është e bazuar në Amerikë edhe ne udhtojmë për gjithë botën me performanca, kështu jemi shumë gëzuar që mundemi me ardh këtu në Kosovë me dy shfaqje shumë të veçanta. The first performance that we're doing today is a story called Deliver Us. Edhe performanca e parë që do ta bëjmë sot është një shfaqje që quhet Na Shira. And it's a story of Moses delivering the children of Israel out of Egypt. Edhe është historia e Mojsiut, i cili e çliron popullin e Izraelit nga Egjipti. It's a story of freedom and liberation. Është një tregim i lirisë edhe të qenit lirë. And then the story that we're doing on Tuesday is a story called Hiding Place. Edhe pastaj tregimi që do ta bëjmë të martën është një tregim që quhet Vendi i fshat. And that is a true story of a Dutch woman who protected Jewish people from the Nazis during World War II. Edhe kjo është një tregim i vërtetë i një vajze nga Holanda e cila kishte mbrojt popullin hebrej nga nacizmi. And that story is a story of hope in the midst of suffering, and then also a story of forgiveness. Edhe ky tregim është një tregim i shpresës në mes të vuajtjes dhe gjithashtu një tregim i faljes. Dërsa për Silas është hera e parë që vjen në Kosovë apo jo? And for Silas, it's your first time here in Kosovo. Yes, it is. It's been a huge honor to be here. Ka qenë shumë nder me qenë këtu. Çfarë po të lëm përshtypje? So what is giving you best impression here in Kosovo? Well, the first thing that I noticed was the people, just how open they were to talk to you, how kind they were, and how generous. Gjaja e parë që e kom vrejt janë njerëz sa të hapun janë edhe sa të shoqërueshëm janë edhe shumë të hapur me folj me ty. We had an opportunity yesterday to go to a church a few cities away. Ne dje kemi pas mundësinë që shkojmë në një kish në qytet tjetër. And just meeting a few people there, it was very encouraging and refreshing. Edhe me taku disa njerëz atje ka qenë shumë inkurajuese dhe freskuese. Their kindness and desire to get to know me was made me feel at home and very comfortable. Edhe miqësia e tyre edhe fakti që ata dëshironin me njoft mua, bënte më ndi shumë shpejt dhe shumë rehat. Mirë, kjo përveç është një trupe baletit, është edhe një shkollë veti apo jo, Artida? Po. Balet Magnificat është si shkollë baleti që funksionon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po, Ballet Magnificat është një kompani baleti e cila funksionon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është kompani baleti krishtere e cila merr trinë dhe trenja anë e Amerikës, pa kanë edhe nga vende tjera nga Afrika e Jugut edhe nga shtetet të tjera të botës, cilët aplikojnë për me qenë pjesë e shkollës, edhe çdo vit pastaj kanë turneun e tyre botror edhe këtë vit e kanë zgjedhur Kosovën si një ndër shtetet që do të jenë atë turne. Mirë, pjesë e këtij turneu, cilat vende të tjera kanë qenë? Ku keni qenë përpara se me ardhën në Kosovë?
So before coming to Kosovo, what other countries did you go to during this tour that you had? Yes. This tour is about a month and a half in length, or well, about a month, a little over a month in length. Ky turne është diku 1 muaj e gjysmë ose afërsisht 1 muaj me gjatësi. And it started in Israel. Edhe ka filluar në Izrael. And then Serbia. Edhe pastaj kemi qenë në Serbi. And then Montenegro. Pastaj, well, here, and then Montenegro. Pastaj këtu, pastaj do të shkojmë në Maltëzi. And then Poland, and then Hungary. Edhe në fund në Poloni dhe në Hungari. Si ka prit publiku, me qenë se juve që keni filluar turin dhe Kosova po vjen diku në 3-ta ose 4-ta ku do të jepni këto shfaqje. Çish ka qenë publiku në këto vendet e tjera? Çish ka prit këto shfaqje apo dhe sa kohë ju keni punuar për të prezantuar me këto dy shfaqje? So how did the audience expect you, because this Kosovo is now the 3rd country, so in the other countries how was the audience expecting you, because you, and how long did it take you to prepare for this tour at the same time? Yes. Well, the full tour, we've been preparing for it for several months, but we are constantly traveling even when we're in the United States. Këtë turne kemi qenë duke përgatitur për disa muaj tash, po ne vazhdimisht jemi duke udhëtuar edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. And the reception in the other countries has been great as well. Edhe pritja në vende tjera ka qenë shumë e mirë gjithashtu. We do ballet productions that really engage the audience and that everyone can understand, regardless if you really love ballet or maybe ballet is not really your thing. We engage everyone. Edhe shfaqjet tona janë shumë të ndërlidhura me publikun, edhe I bajnë sigurohen që secili do ta kuptojnë, edhe nëse e doni baletin ose edhe nëse nuk e doni aq shumë. Thjesht mundohemi që të jenë të ndërlidhura me publikun gjitha shfaqjet. Mirë, po dalim pa edhe pak të Irini, është hera e dytë që Erin është në Kosova, diku ka qenë para sa vite? Para 10 vite. Pikërisht 10 vite. Edhe pak ndoshta edhe mundet më na bëni një krahasim. Po edhe për përshtypjen e parë atëherë edhe për rikthimi pas 10 viteve. So since you have been here 10 years ago and we want to know like a comparison, how was it 10 years ago and now, and just what was the difference and what was your impressions the first time then and now as well? Yes. Well, I just see the momentum here in Kosovo and just the growth and the momentum, and to be honest, I'm so excited to be back. For me, it is such a privilege, and exactly what Silas said, with just the warmth and the embrace of everyone, we feel so at home. Për mu, unë e kam pa një lëvizje, një rritje të lëvizjes në këtë vend, edhe është gjithmonë shumë gëzim që me u kthy, e di që edhe për Silas në njëjtën kohë ka qenë atë mirë, thjesht ndihemi shumë mirë që jemi kthy edhe e shohim këtë rritje të lëvizjes këtu. Po, ndoshta në vendet ku lëvizni ju më të zhvilluara edhe institucionet kulturore I kanë më të mirë fillta, kështu të themi, sepse ju e dini që Kosova nuk është se ka ndonjë teatr ku I ofron ato kushtet më të përshtatshme, të mundshme për dhënë një shfaqje të baletit. Po, e keni gjetë vetën këtu në këto sallat alternative, më të themi? So, traveling to more advanced countries and they have a bigger cultural life, you know that they have more opportunities for you, and you know that Kosova's cultural aspect is not very rich in that, so our theaters are not in the best state, they don't have the best conditions. So have you found yourself here okay? Was it everything all right? How was it for you to see the spaces here? Oh yes, absolutely. Everything has been good. We have the privilege of getting to perform in so many different places. Gjithçka ka qenë shumë mirë, ne kemi privilegjin me performu në hapësira të ndryshme. Yes, and we have felt so well hosted that yes, everything has been very good here. Që ne jemi ndiej shumë mirë pritur dhe gjithçka ka qenë shumë mirë këtu. Fatmirësisht janë një periudhë të mirë të vitit aq edhe ndoshta nuk ka nevojë me u ngro këto sallat që janë shumë të mëdha se kishte më qenë problem. Po Silas, po besoj që ju kuptuani shumë mirë me publikun. Kjo gjuha e kërcimit, e vallëzimit, lëvizjet e trupit, përcjellja e emocionit përmes këtyre lëvizjeve të trupit, është një gjuhë universale apo jo? So I believe that you understand each other very well with the audience. The language of dance, the movements of the body, it's something that makes you understand the audience and the audience understand you, right? Yeah, it is. Unique language, huh? Yes, very much so. I've had the honor of going to a few different countries that don't speak English, but everybody understands how a story can be told through movement. And I think that's one of the great benefits of doing dance, is that everybody is able to understand. So if there's a message that we want to get across to people of a different tribe, a different nation, they're always able to understand
And then we have wonderful people like Arteida who can translate for us when we do need to speak. Po, patjetër, gjithçka është shumë e vërtetë, gjuha e trupit, gjuha e vallëzimit është shumë e veçantë, për shkak se na kemi qenë në vendje të ndryshme ku as nuk flasin anglisht edhe prapse njerëz kanë mujt me kuptu mesazhin e tregimit dhe mesazhin e asaj se çka ne po dojmë të thonë, kjo është e mira kur ti bën vallëzim. Po gjithashtu e kemi edhe përkthyes të mirë që na ndihmojnë. Okej, disha të tipa këtë tek sajtës edhe rrëfimin personal se që sa kohë është bërë pjesë e baletit edhe qysh ka qenë kjo eksperiencë. So we want to go back to Silas and just your personal testimony, personal way of how you came to ballet and how you came to the school and the company here and everything. Hey, yeah. Well, when I was younger, my older sister was actually the first in our family to do ballet. Kur kam qenë I vogël, në fakt motra ime më e madhe ishte qenë e para që merrej me balet. And because of that, I really wanted to do ballet. Edhe për shkak kësaj, unë kam dashur shumë që të merrem me balet. But my mom, she wouldn't let me for quite a few years, so I did like martial arts and gymnastics Mirë, instead. po nana ime nuk më lënte për disa vite, kështu që u merja me arte marciale apo me vallëzime tjera. Cila ishte arsyeja? What was the reason that you were not able to? My mom she thought that as a male in ballet, I could have some social challenges. Ajo mendonte që si një mashkull në balet kisha me pas disa sfida sociale. Which, as a mom, that makes a lot of sense. Që si nën ka shumë kuptim kur e mendon. Do të thotë problemi nuk e kemi veç na, apo jo? So it's not just our problem. It's Yeah. That's very true. But actually, because Ballet Mag, they traveled to Michigan, which is where I'm from. Po për shkak se Ballet Magnificat, domethënë kishin ardhur në Michigan ku penga unë vi. The Lord used that in my mom's life to open up the door for me to start ballet. Zoti e përdori këtë në zemrën e nënës time që me hap rrugën që unë të filloj me balet. And so I started ballet, and 3 years later I went to my first summer program with Ballet Magnificat. Kështu unë fillova me balet edhe pastaj mas 3 vite unë fillova me programin e parë veror në Ballet Magnificat. And it's there where I actually got to know the Lord and gave my life to Jesus. Edhe ato është kur e njoha Zotin dhe I dash jetën time Jezusit. My life was changed from that point on, and I wanted to become a dancer with Ballet Magnificat. Edhe jeta ime ndryshoi nga ai moment dhe unë dëshirova që të jem një valltar për një balerinë për Ballet Magnificat. And I was able to get into the program and then into the company by the Lord's mercy. Përse unë pata mundësinë që të jem në program dhe pastaj edhe më vonë në kompaninë me mëshirën edhe jetën e Zotit. Jeti interesanta përmes vallëzimit me arrit me përçu një mesazh që ti e ndjen, edhe kjo lëvizja në vende të ndryshme të botës, po besoj që It is very interesting the fact that through dance you bring such a strong message, and the fact that you get to move in different places of the world that probably brings you a lot of joy, right? Oh my word, yes. I never thought as a young person that I'd be able to travel around the world sharing the gospel through dance. Kur jetën tam nuk kam menduar që unë kam mujt me udhëtu në për gjithë botën me nda ungjillin përmes vallëzimit. Yeah. Okej, për mos me lanë edhe rinin mbrapa, kisha pas dëshirë dhe pak me dëgju rreth rrëfimit të baletit edhe më na tregu se a ka për shembull rëndësi mosha tek të rinjët të cilët duan ti bashkohen Ballet Magnificat, kështu quhet ky kompania apo grupi I baletit. Dhe si është mundësia për shembull për të rinjët që bën pjesë këtij baleti? So we want to go back to you and also your personal story of how you got with that, and also another question is how is it possible, what's the opportunity for the young people, what's the age limit, is there an age limit to join the company if someone from the youth wants to join Ballet Magnificat, how that would happen and what are the opportunities that you offer? Yes, absolutely. Well, I used to do ballet, and I also got introduced to Ballet Magnificat by dancing. Edhe unë kam qenë balerinë dhe pastaj jam prezentu me baletin përmes vallëzimit. And I came to Ballet Magnificat as a student, and then now I am more of an administrator. Edhe unë kam marrë në Ballet Magnificat si studente dhe tash më shumë si administratore. Yes, but we have large summer programs for age 11 through age 24 every summer in Jackson, Mississippi, where we're based in the USA. Ne kemi programe më të gjata verore për prej moshës 14? Age 11 through 24. Prej 19 deri në 24 vjeç, edhe është në vendin ku ne jemi në Amerikë. And students come to that program from all over the world to train in ballet. Edhe student vinë nga gjithë bota në atë vend për me u trajnu për balet.
And from there, we have a professional training program, which is a year to 4 years long for students who are past high school age. Edhe gjithashtu e kemi edhe një trajnim të veçantë dhe profesional për ata që janë mbi moshën e shkollës të mesme. And dancers are chosen from there to go into our professional company. Edhe nga ky trajnim pastaj ne zgjedhim valltar që marrë te kompania jonë profesionale. Okej, meqense jemi shumë shkurt me kohën, ju nuk e di nëse keni pas mundësi me e taku trupin e baletit Kosovës. Se kemi një trup baletit shumë të kompletuar edhe kudo që performojnë, priten shumë mirë nga kritikët e artit në këtë rast të vallëzimit performancës. Since we're very short on time, I don't know if you have still had the chance to meet the National Ballet of Kosovo, because we have a very good troupe of ballet here, and whenever they go, they have very good critiques from all the artistic critiques. Edhe ndoshta më dha mundësimet atyre për shembull me art të paktën edhe me pasë si funksionon ose të ndjekin njërin nga këto trajnimet e juaja. So maybe it would be the chance to give the chance to this ballet of Kosovo to go into one of the trainings and create some bridges between these two ballet groups. We would love that. We haven't gotten a chance to see them, but we've heard about them and heard that they're excellent. And so we hope that we get a chance to meet them. Ne do donim shumë këtë gjë, e ne s'kemi mujt me I taku, mirë, po kemi dëgjuar shumë për ta, kemi dëgjuar që janë shumë shkëlqyeshëm edhe mezi presim që me mujt me I taku. Po shpresoj që gjatë kësaj kohe sa do të jeni në Kosovë, do të keni mundësi me I taku edhe artistët e trupës së baletit të Kosovës. So we're hoping that during this time you'll also get the chance to meet the artists of the ballet troupe of Kosovo. Edhe ju dëshiroj çaste të këndshme me këto ditë sa do të jeni në Kosovë, po vjen mirë shumë që po e shijoni Kosovën, mikpritjen. Ju rekomandoj ta shijoni dhe ushqimin se është shumë I mirë. Edhe po shpresoj që gjithçka ka me shku mirë që ju e keni planifikuar. So we just hope, we wish you good days in your time here. Enjoy the time here, enjoy the food because it's very good. Food's incredible. It's wonderful. Yes. Thank you so much. Thank you. It was a pleasure. We appreciate you. Thank you. Thank you.